Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, thotë se rritja ekonomike për këtë vit pritet të jetë 3.9%, derisa nënvizon se sektori financiar është stabil dhe brenda parametrave të rregullatorit. Përkitazi me këtë, guvernatori Ismaili e pranon se fitimet për bankat komerciale në Kosovë janë të larta, por shton se BÇK-ja duhet të ketë një çështje të re sa i përket kapitalizmit të fitimeve dhe konservimit të tyre. Ismaili në një intervistë për Kosova Press flet edhe për antarësimin e Kosovës në kartonin e gjelbërt, e po ashtu edhe për vendimin e ndalimit të dinarit serb në Kosovë. Pra, ekonomia ka pas një rritje prej 3.3% për vitin 2023, pa marrë parasysh ende publikimin e ri që ka bëhë ASK-ja, sepse ende a ka ndodhë relativisht i ri, dhe po ashtu pritet tona janë që ekonomia të rritet për këtë vit me rrëth 3.9% për sëris subjekt i rishikimit të nga dhonat e fundi që ka vendosur ASK-ja, sepse kjo ndikon edhe projekcionin tonë. Inflacioni ka pas një rënje në 4.9% nga 11.6% që ishte një vit më herët, dhe tani trendi i rëndës është dhe ne presim që ky vit mbyllet me rreth 2.5% inflacion. Ndërsa sa i përket vendimit për dinarin, ai thotë se kjo çështje është e mbyllur tashmë dhe se vendimi duhet të zbatohet. Kjo çështje për neve konsiderohet çështje e përmbyllur, do të thonë ne kemi me rregullativën e re kemi që kemi vendosur që është në fuqi, transaksionet nga institucionet e palicencuar nuk mund të kryhen, nuk mund të ketë kalim të kufirit në asnjë valutë pa lejen e BÇK-s, pra askush s'mund të transportojë cash, dhe sigurisht që si mjet pagesë është vetëm euroja. Banka Qendrore nuk është që monitoron me inspektor në teren në transaksione private, por në aspektin e sektorit financiar ekziston vetëm një valutë, dhe është valuta në pagesat në pra është mjeti pagesa vetëm euroja. Ai flet edhe për nevojën që Kosova të antarësohet në kartonin e gjelbër. Kjo është një çështje që ende po vazhdon, për fat keq pa një epilog. Ka përpjekje që kjo të trajtohet edhe në kuadrin e procesit të Berlinit, përkatësisht në lëvizjen e lirë të mallrave dhe njerëzve. Ka diskutime në nivel diplomatik, ne gjithë sa takojmë këto përfaqësuesit diplomatik tuaj në Kosovë. Përpiqemi që ta adresojmë, është arritja një momentumi që Kosova të antarësohet në këshillën e birove dhe përjedhoi të fitojë nga kartoni i gjelbërt është si duket opsioni, po ky opsion është vetëm i mundur nëse ndryshon statuti. Për ndryshimin e cilave në bazë të studimeve që ne i kemi mjafton një shumicë thjesht për 70% antarëve pa të drejtë vetës të askujt, prandaj konsiderojmë që është e mundur që në aspektin e diplomacisë këtë arrijë.